Jemi rikthyer drejt për së drejti pa humbur kohë, shkurtimisht ju njoh me disa prej zhvillimeve kryesore i ndjeki. Nga kamerat zbulohet se pasi u arratis nga spitali i Durrësit, Altin Doci u largua me një makina Audi A7 drejt spitalës, më pas në Shënëvlash dhe në autostrad drejt Tiranës. Kontrolle në kryeqytet janë kryer në Astir, në zonën e Don Boskos, në Selit dhe zonat të tjera. Është kontrolluar banesa e tij në Yzberisht, ende asnjë gjurmë nga i arratisuri. Familjarët e tij deklarojnë se nuk kanë ndjeni se ku ndodhet Altin Doci. Burimet bëjnë me dije se 38 vjeçari ndërmori aktin e arratisjes pas përfundimit të procedurave mjekësore. Për shoqërimin e të paraburgosurit me rrezikshmëri të lartë, burgjet nuk kanë njoftuar policinë në Durrës për të shtuar sigurinë. Në një video të siguruar nga Report Televizion, Altin Doci shfaqet kur zbret në parkimin e spitalit të Durrësit, jo nga një makinë e sigurisë së lartë, por nga një ambulancë pa pranga dhe me vigjilencë të ulët sigurie. Pas arratisjes spektakolare, arrestohen 8 punonjës të burgut të Durrësit, mes tyre zëvendës shefi i policisë të burgut, Desdemon Pazaj, krye infermieri i burgut Avlon Çuko dhe Violeta Uka, personeli i shërbimit të brendshëm. 5 arrestuarit e tjerë janë personel i grupit të shoqërimit. Në fshatin Obot të Shkodrës ende ujë mban të rrethuar banesat. Strukturat vijojnë të qëndrojnë me varka për çdo nevojë të banorëve të zonës. Në ujë janë tokat bujqësore në Dajç. Në fshatin Spiten të Lezhës, 10 hektar të përmbytur ku sot protestojnë banorët. Stabilizohet situata në fshatin Asturkas të Fjelit, i cili u përmbyt nga vërshimi i Stemanit, por ende në ujë janë toka bujqësore. Në fshatin Dardhës të Pogradecit, sot pritet nis puna për hapjen e rrugës që ka bllokuar 5 fshatra të tjerë. I dërguari i posaçëm i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Peter Sorensen, ka mbritur në Prishtinë ku ka zhvilluar takime me presidenten e Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Në përpjekje për të shënuar përparim në normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve fqinje, Sorensen pritet që nesër të zhvillojë takime të nivelit të lartë edhe në Beograd. Hamlet, një prej veprave më të njohura të Shakespeare-it, rivjen në teatrin Metropol nesër në orën 19 me regji të Jonida Beqo, mes kastit aktorëve Viktor Zhusti, Ilka Mujo, Sokol Angjeli, Amos Zaharia e tjerë. I huaj nga thellësia e së ardhmësime, përshtatur dhe dramatizuar nga Bertolai, bazuar në romanin i huajt Albert Camus, rivjen në teatrin eksperimental nga datat 15 deri në 18 janar.